u kryzua për situatën e krijuar, Kiara Titon ju desh të përballet me opinionistët Zhaklin Lekatari dhe Arber Hajdari, shkaku për situata e Kristit dhe Luizit dhe ajo që ishte epishëndra. Por përveç këtyre ajo ka qenë përballë Oltës, Amosit dhe Krist Alia për të biseduar, për të folur dhe për të treguar gjërat që ajo i mendon ndryshe. Ka qenë Kristi ai që e ka hapur këtë debat duke i thënë Kiarës gjërat të cilat ajo nuk i pëlqen, je pa personalitet dhe pa karakter, duke treguar edhe një herë tjetër se Kiara ka treguar: "Unë personalitetin dhe karakterin tim e kam ndërtuar kaq e kaq vite në skenë dhe nuk mund të më tregoni ju brenda një muaj në Big Brother VIP Albania për personalitetin apo karakterin tim." Kjo gjë është pasuar nga banorët e tjerë, të cilët mendojnë se Kiara Big Brotherin e saj e ka të lidhur vetëm i Luizin. Kjo s'është as pak e vërtet për faktin e vetëm se Kiara, jo vetëm që po luan, ka një afeksion veçantë në shtëpi mbasi nuk është shumë afruar me personazhet e tjerë në Big Brother, por ka një miqësi me Efin, Maestron, përveç Luizit dhe me banorët e tjerë që mundohet të jetë afruar, siç është tashmë Valbona, Mema, Djola dhe konkurrentë të tjerë të cilët mundohen. Por ajo ka treguar gjithsesi që nuk do u afrohet të gjithë, mbasi me të gjithë nuk do bëhet miq. Por ka treguar se është shumë e sjellshme për sa i përket gjërave që asaj i pëlqejnë. Ndërkohë e kryqëzuar për faktin e vetëm Arber Hajdari dhe Zhaklin Lekatari e kanë parë se Kiara nuk është afeksionuar pas Luizit, por po mundohet ta përdorë atë si armën më të mirë brenda Big Brother VIP Albania. Dhe shumica e banorëve këtë mendim kanë për Kiarën, duke treguar dhe një herë tjetër se ajo dhe Luizi nuk mund të kenë një të ardhmë së bashku, por po mundohet ta mbajë mirë me të.